të dielën në Karagaç luftohet për finale. Ndeshja e tretë suplementare, PEA Bashkimi, ora 19:00. Jo vetëm në takimin e sonte, por ndoshta edhe me bileta për ndeshjen vendimtare kushton vetëm 1 euro. E gjysma kësaj i dedikohen shërimit të bashkëqytetarës son Agnesës. Për finale dhe për ty Agnesa. Për PEA, për finale dhe për Agnesa. Për PEA dhe Agnesa. Për PEA, për final, për Agnesa.